Vesel Krasniqi nga nisma social-demokrate ka sqaruar pozicionin e këtij subjekti politik sa i përket përfshirjes në formimin e qeverisë së re. Krasniqi ka thënë se si parti janë të orientuar për një bashkëpunim opozitar për krijimin e qeverisë. Ju sigurisht i keni dëgjuar edhe prononcimet e kryetarit Limaj që nga dikush qëllimshëm sigurisht është keq interpretuar. Mirë po kryetari Limaj historikisht e ka dëshmuar që kur është në pyetje vendi, sigurisht e dëmton veten personalisht, siç ishte lufta dhe pas lufta në politik dhe në zhvillim të vendit. Edhe tash e ka deklaruar se për nivel nacional, nëse vendi ka nevojë për neve, ne do të ulemi me gjithë secilin. Mirë po nuk ka thënë se ne do të bëjmë koalicion me këtë subjekt politik apo me atë subjekt. Por në këtë rast ne jemi të vendosur dhe dëshira jonë është që ne të shkojmë në një qeveri të re si opozitë e bashkuar. Mirë po përderisa ne nuk kemi asnjë kontakt, përveç atij me PDK-n, me asnjë subjekt tjetër ne nuk mund të themi asgjë. Vijat e kuqe, ka thënë kryetari Limaj, ja them edhe unë, se ne nuk kemi pasur vija të kuqe. Unë qëndroj prapa deklarimeve të kryetarit Limaj, ne si subjekt politik jemi të orientuar nga opozita e bashkuar, u shpreh ai. Por sipas Krasniqit, për një bashkëpunim të partive opozitare problem po del të jetë LDK-ja, e cila siç tha ai duke kërkuar postin e kryeministrit, po e dëmton çdo lloj iniciative për bashkëpunim për krijimin e qeverisë së re. Deklarimet e liderit të LDK se ata do të jenë në qeveri si një opozitë e bashkuar vetëm nëse u takon posti i kryeministrit, ne mendojmë se kjo është diçka që i prish hapat, që ne të marrim iniciativë që të kemi një opozitë të bashkuar, për faktin se LDK-ja është partia e tretë. Realisht nëse subjekti i parë fitues nuk arrin të formojë qeverinë e re, automatikisht do t'i jepet mundësia subjektit të dytë, që në këtë rast është PDK-ja. Mirë po deklarimet e LDK-s janë shqetësuese për ne, për një pamundësi që si opozitë të krijohet qeveria e re. Mirë po kjo mbetet në domenin e PDK-s, se a do të jetë e gatshme të ja opozitën e kryeministrit. Mirë po deri më tani nuk ka iniciativa përveç disa takimeve, siç ishte ai kryetarit Limaj me kryetarin e PDK-s. Teksa kritikon lëvizjen vetëvendosjese duke zvarritur negociatat për krijimin e institucioneve të reja, po dëshiron që të krijojë ngërç politik. Sipas tij, qëllimi i LVV-s është që të zvarrisë krijimin e institucioneve në mënyrë që të mbahen bashkë zgjedhjet lokale dhe ato parlamentare. Pjesa tjetër është se deri më tani nuk kemi zhvillime qoftë nga fituesi i zgjedhjeve, qoftë edhe nga opozitarët për një opozitë të bashkuar që do të qeveriste. Ne i shohim disa shkëndija të vogla, mirë po deri më tani kemi një lloj ngërçi. Unë kam shqetësimet e mia se ky ngërç politik do të vazhdojë edhe më tutje, sepse kjo është një garë e brendshme e subjekteve politike dhe në këtë rast më shumë se vetëvendosja nuk i konvenon asnjë subjekti tjetër, sepse vetëvendosja ka synimin që të shtyhen afatet, të neglizhojë dhe të organizojë dy palë zgjedhje, ato lokale të cilat do të mbahen në tetor dhe pretendoj se në të njëjtën kohë të mbajë dhe ato parlamentare, dhe kjo i shkon në të mirë lëvizjes vetëvendosje. Si parti fituese nuk ka mund të dalë certifikimi i rezultateve zgjedhore për të bashkëbiseduar me kënd, a do ta formojnë qeverinë për shkak të numrave të pamjaftueshëm për të qeverisur e vetme.